Ministri i Drejtësisë Abelard Tahiri, gjatë një vizite të djeshme në gjykatën themelore të Prizrenit, siguroi mbështetje të vazhdueshme për këtë gjykatë dhe për të gjitha gjykatat në territorin e Kosovës. Ne duhet të punojmë më shumë se do të rritet efikasiteti i punës. Po ashtu edhe bashkëpunëtorët profesional do t'u japim një kontribut të madh. E gjithë kjo bëhet që në fund të ditës të jenë qytetarët e Republikës së Kosovës që duhet të fitojnë nga ky efikasitet. Po, gjykata themelore e Prizrenit është shembull për mosvonimin e lëndëve. Në fakt, edhe në bazë të raporteve që i kam lexuar, mbas 2 muaje, domethënë të parashtrimit të çdo ankesës ose lëndë të nga qytetarët e Republikës së Kosovës, fillon procesi menjëherë që është një shembull shumë i mirë se si duhet ndodhet edhe me gjykata të tjera themelore në Republikën e Kosovës. Rritja e numrit të gjyqtarëve dhe rritja e numrit prokurorëve padyshim që do të arrisë edhe efikasitetin e punës dhe do të zvogëlojë në kohën, domethënë në zgjatjen e zgjedhjes së çdo kontesti që janë nëpër gjykata. Po ashtu edhe bashkëpunëtorët profesional do ta japin një kontribut jashtëzakonisht të madh në rritjen e efikasitetit. Pra, i gjithë ky angazhimi juni po shkon në rritje të efikasitetit të gjykatave dhe në fund të ditës të jenë qytetarët të Republikës së Kosovës ata të cilët përfitojnë nga ky efikasitet. Pra, ata ta kenë besimin çdo paragullsi, çdo çështje që ata mund ta ngrisin do të jetë e vetmja gjykata adresë tyre ku duhet t'i adresojnë dhe ku nga cilët do të presim zgjidhje. Sipas ministrit Tahiri, kësaj gjykate dhe të tjerave në Kosovë do të ushtohen departamente për çështje administrative.